Gjatë periudhës janar-qershor të këtij viti, tragjedet e linjave të cilët ankorohen në portin e Durrësit kanë transportuar më shumë madhra dhe më pak udhëtar se sa në të njëjtën periudhë të vitit 2014. Tragjedet janë shfrytzuar nga 220.738 udhëtar shqiptar dhe të huaj, një shifër 4% më ulët se sa 6 mujori i parë i vitit të kaluar, bëhet me dije nga sektori statistikave të autoritetit portual Durrës. Tragjedet kanë transportuar afër 373.000 tonë madhra, nga të cilat 142.000 tonë madhra për eksport. Megjithëse kanë kryer 25 lundrime më pak se sa e njëjta periudhë e vitit të kaluar, shifrat e transportit të madhrave në 6 muajt e parë të vitit 2015 janë 3% më të larta se sa ato të periudhës janar-qershor 2014. Sipas të njëjtave burime, 125.600 udhëtar janë ecur me tragjedë drejt porteve të Barit, Brindisit, Trieses dhe Anconës në Itali, duke shënuar një rritje prej 3% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës. Numri i udhëtarëve në hyrje ka qenë shumë i vogël se në dalje, vetëm 95.138 vet, duke regjistruar një rënje prej 12%. Statistikat bëjnë me dije se shifrat e udhëtarëve vendas që shfrytëzojnë traketet kanë shënuar një rritje të vogël prej 1%, ndërsa është regjistruar një rënje prej 18% e udhëtarëve të huaj që zgjedhin këtë lloj shërbimi. Rritje prej 5% ka patur në transportin e kamionëve me trakete, ndërkohë që vihet re një rënje prej 8% në numrin e përgjithshëm të autoveturave. Gjatë këtij 6 mujori, tragjedet kanë transportuar 37.267 autovetura dhe mbi 32.000 kamion dhe trailer.